Me thënë vërtetë, nuk është se prisja të fitoja. Kështu që. Po, atë që doja të fitoja, e fitova. Ideja është që edhe midis errësirës duhet dietur pak dritë. Qa fitoa? Fitoa tek e fundit qëllimin për cilin u futa. U futa të shpëtoja partinë demokratike dhe të shpëtoja fytyrën e saj edhe në këto zgjedhje lokale. Do të thënë, ta shpëtonin partinë demokratike fizikisht, dhe nga ana tjetër ta shpëtonin fytyrën e saj në zgjedhje lokale, sepse kishte një, më shumë se një vit që ishte futur në frigorifer partia. Nuk fliste. Do të thënë, kur nuk artikulon politikisht, humbet peshën tënde politike. Dhe kur humbet peshën politike, natyrisht i rrezikon të zhdukesh si parti. Kështu që partia demokratike ishte në këto kushte në momentin që mua më kërkua të kandidoja, isha e pa pregatitur, natyrisht për të kandiduar, kisha një lloj pregatitje si sekretari i pushtetit vendor, duke qenë se isha marrë me çështjet e pushtetit vendor dhe si ekspert i pushtetit vendor gjithashtu pranë Partisë Demokratike. Pra isha i updetuar me problemet e Tiranës në një farë mënyrë dhe të gjithë qeverisjes vendore në rang vendi. Por nuk mendoja që do dilja i katërti, mendoja që do dilja i treti, sepse besoja që linja në cilën unë mbështeta fushatën do të thithe vota. Kështu që ne me strategjistët tanë planifikuam fushatën 30% do të ishte anti-berishizëm, sepse ishte edhe linja ime që unë kisha një vit e gjysmë që e mbaja. 30% tjetër do të ishte anti-establishment, ku futet ju e dëgjuat edhe artikulimin tim në fushatë elektorale, establishmenti politik, financiar, edhe krimi organizuar, që ka pasuruar në Tiranë 1.6 miliard euro, të pak të në këto dy vitet e fundit, si pas agjensive ndërkombëtare. Dhe 30% do të ishte programi për Tiranën, të cilën mendoj që e kalova kohën, nuk që qëndrova besnik 30%, por e zarova më shumë kohë me programin e Tiranës, ndoshta ka vajtur 40% e gjithë kohës time dhe të komunikimit. Jo, në fundi e kuptova që, jo, unë vetëm, po me strategjisë, sepse në fakt unë jam shumë i disiplinuar në këto lloj termash, kam drejtuar edhe vetë fushata elektorale dhe e kisha shumë bezdi kur kandidati nuk të qëndron në linjë, sepse perceptimi atyre që janë jashtë është më i thjellë, më i qetë dhe më objektiv në fakt, se vetë kandidati që është lojta, që është në lojë, është si punë e trajnerit me lojtarin që është në lojë. Si punë e mjekut me fëmijën e vet. E njëjta gjë që se kjo është ky lloj raporti. Dhe mendova se realizova më së miri këtë, kisha edhe feedback në që mirë ajo thjesht në takimet që bëja në rrugë me grupet e interesit të tjerë, por edhe kështu mesazhe shikoja sociologjinë e përgjigjeve, reagimeve që vinte që do të ishte për i treti. Por me thënë të vërtetën nuk është se kërkoj fajtorët, ndoshta faji duhet të kem qenë unë. Ku e ndjen pak që gabove në fushatë tonë? Unë mendoj që perceptimi me syrin e papastër. Unë mendoj që ne bëmë një fushatë pothuajse perfekte, sepse dolëm në kohë të shkurtër. Të tjerët kishin nga 3 muaj më parë, Velia e ka 8 vjetë që bën fushatë, sepse është në bashki, por Alin Qori ka 10 vjetë që pregatit për këtë ditë, dhe shumir që arriti këtë sukses të ke fundit, sepse kur njeri u punon, duhet që edhe të gje suksesin e tje, kjo është gje mirë, që qytetarët reagojnë dhe asaj që duket ndryshe, por mendoj që të vetmin defekt që pata, që svarej shumë nga unë, ishte çështja e reagimit brendshëm të Partisë Demokratike, të kësaj partije që ka mbetur këtej, pjesa që s'ka shkuar nga Berisha, ku natyrisht ai çorientimi brendshëm krijoi edhe një mosbesim tek elektorati që në rregull është ky djali me këto, ky zotria me këto alternativat që thot, por s'ka parti.